Jemi rikthyer në studio, me mua është bashkuar psikologja Lorela Garuli, e cila vjen shumë shpesh në emisionin 7-5, edhe mua më pëlqen shumë sepse e kemi dedikuar këtë pjesën e psikologjisë tek fëmijët, edhe duket se është ajo pjesa më e ndjeshme dhe ku edhe prindërit janë më shumë të vëmendshëm. Her pas here na ndodh që të jemi në shoqëri me grupe të ndryshme dhe diskutojmë se cila është më e mira në fakt për fëmijët. Ndonjëherë humbasim edhe nëpër portale duke lexuar informacione nga më të ndryshme, të cilat ndonjëherë janë edhe kontradiktore. Ndaj kemi menduar të kemi një psikolog në studio për të diskutuar çështjet e fëmijëve, sepse ndonjëherë zëri i ekspertit është shumë i rëndësishëm. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Bëra një prezantim shumë të gjatë, po për t'i shpjeguar edhe qytetarëve pse kemi vendosur që të flasim gjithmonë në fakt për fëmijët edhe për zhvillimin e fëmijëve. Dhe sot do të flasim për vizatimet. Ke sjell me vete edhe librin, unë të falenderoj shumë sepse ishte me dedikim për mua, zbuloi fëmijën tënd, interpretimi i vizatimeve të fëmijëve. Mund ta kuptojmë fëmijën nga vizatimet? Po, mund të kuptojmë shumë. Ne si rritur kemi përgjithsisht mënyra të tjera me të cilat kuptohemi me njëri tjetrin, që nuk janë gjithmonë të njëjtat mënyra që do të na ndihmojnë për të hyrë në botën e fëmijëve. Përgjithsisht fëmijët kanë lojën, kanë vizatimin, kanë prallat, do të thënë instrumenta të tillë të ngjashëm, që në fakt janë zbavitës edhe lojë për ta, pra janë argëtues, por që për ne do të mbeten teknika, instrumente dhe porta hyrëse, le të themi, për të hyrë në botën e tyre. Me anë vizatimit fëmijët tregojnë si ndjehen, çfarë përjetojnë, çfarë mendojnë, çfarë kanë parë, çfarë dëshirojnë, çfarë vendi zën në jetën e familjes, çfarë vendi mendojnë se zën në komunitetin, kontekstin në cilin jetojnë, edhe gjendjet e tyre emocionale. Kështu që kuptohen kuptohen shumë gjëra realisht. Kur është mosha më e mirë që fëmijës t'i japësh letrat para edhe lapsat që ai të fillojë të vizatojë, se e kam tentuar unë tani me gocën, po vetëm uret vizatoj. Okej, dhe këtë doja të thoja, fëmijët jo gjithmonë mund të vizatojnë fleta, sepse nuk janë konvencional, jemi ne që pastaj që ja orientojmë, le të themi, vizatimin të tillë. Fëmijët, shiko, ka një gjë, domethënë fillimisht ecën edhe paralelisht me zhvillimin motor, le të themi, të motorikës fine dhe globale, që arrin një fëmijë të mbajë një laps, të mbajë një stilolaps, është e vështirë për një fëmijë një vjeç e gjys, që ta bëjë një gjë të tillë. Me buskuqin tim në fakt vizaton më shumë. Ose është më i thjeshtë për të mbajtur sesa lapsi, besoj. Por fëmijët fillojnë me këto zgaravinat e para, që ne kemi tendencën t'i nënvlerësojmë edhe shumë pak prindër mund t'i kenë ruajtur vizatimet e para të fëmijëve, po që dhe ato shprehin shumë dhe kjo është rreth 2 vjeç, 2 vjeç e gjys. Që 2 vjeç, një fëmijë mund të shfaq interes, domethënë, që merr një letër dhe fillon vizaton ato zgaravinat në formë të rrumbullakosur apo më të vizuar apo pak më agresive, domethënë që mund ta nxjif letrën. Që këtu ne mund të kuptojmë disa tendenca. Dhe kur flasim për vizatimin, e kam shumë me merak ta them që për të qenë domethënë të përgjegjshëm profesionalisht që ne nuk diagnostikojmë detyrimisht. Ne marrim informacion. Pra psikologu pra domethënë nga një letër, nga një vizatim i një fëmie nuk mund të themi se çfarë diagnoze ka ky fëmijë apo cilat janë problemet që mund të shfaqë. Problematika kuptojmë, po nuk themi dot që ka diagnozë për shembull, nuk themi dot që një fëmijë është autik, po marr një shembull shumë thjesht, sepse vizaton gjithmonë të njëjtën gjë. Se dallohet një fëmijë autik nga vizatimi? Po dallohen. Fëmijët dallohen. Dhe problemet të spektrit të psikozave, pra variantet e skizofrenisë, edhe fëmijët autik, po pak më të rritur, jo që 2 vjeç. Për pak diferencë, no? Të kërkojnë ndjes për çito ndërhyrjet, po për ta kuptuar më mirë. Çfarë vizatojnë fëmijët autik që kuptohet? Dolëm direkt tek jo tipikët. Mund vizatojnë gjithmonë të njëjtën gjë, sepse fëmijët autik, po të dim dhe pak për çrregullimin, kanë le të themi sjellje përsëritëse stereotipike ose kanë pëlqejnë vetëm një gjë, një aktivitet. Mund vizatojnë vetëm gjithmonë një gjë, mund vizatonin të njëjtën gjë të përsëritur, për shembull nëse do t'i kërkonin vizatonin shtëpinë, do të vizatonin shumë dritare, domethënë një ndërtesë shumë të madhe, shumë të gjatë, le të themi me 10 dritare mbi njëra tjetrën, pra pas një detaj tjetër. Ndërkohë fëmijët që kanë që vuajnë nga psikozat apo çrregullime dhe më të rënda, mund të kenë ca vizatime që duken vetë frikshme, për shembull kombinim i elementeve të kafshëve të njerëzve, mund vizatojmë një pemë, le të themi, ose objekte me element njerëzor, për shembull një pemë me sy, me duar, pra që duken edhe të frikshme pakën, ngjyra shumë të papërshtatshme, shumë të errta, ka një sër elementesh. Mirë, ndalemi tek fëmijët tipik. Tek fëmijët tipik. Janë ngjyrat përcaktuese të një vizatimi? Kuptojmë ne nga ngjyrat se çfarë lloj fëmije kemi?
Po, në përgjithësi mund të kuptojmë gjendjen emocionale, patjetër që një fëmijë që vizaton me kafe, me bluterët, me jeshilleterët, me zezë, me nuk e di gjithë ngjyrat e tjera të errta, patjetër që do të mendojmë për një gjendje emocionale pak më të rënduar. Më të vrashtë. Patjetër. Ndërsa një fëmijë që vizaton në përgjithësi fëmijët do të kuptojmë edhe një gjë, nuk e vizatojnë gjërat siç janë, sepse këtu shprehet fantazia dhe imagjinata e tyre. Pra, do të vizatojnë. Mund të jetë çështje shije për shembull? Po, është dhe çështje shije, por në përgjithësi është psikologjia e ngjyrave që shpreh domethënë anë të ndryshme emocionale, për shembull e verdha, portokallia kanë energji, dinamizëm, ekstraversion, e kuqja është prapë është ngjyrë që shpreh gjallërinë, po mund të shpreh agresivitetin nëse përdoret në masë të tepruar. Bluja pas edhe jeshilja le të shprehin qetësinë, një lloj ndjenje pak më relaksi, edhe kështu me radhë. Okej. Është e rëndësishme për prindërin që t'ja ndërsa, domethënë ul fëmijën për të bërë një vizatim, t'i japi të gjithë gamën e ngjyrave që fëmia të zgjedh, sepse ndonjëherë mund të japi vetëm dy ngjyra, vetëm të kuqen edhe bluën edhe ai do të zgjedhë mes atyre. Është e rëndësishme që t'i japim të gjithë gamën që ai të zgjedh? Apo nuk është se ka ndonjë rëndësi? Jo, ka shumë rëndësi që të zgjedh, sa më shumë variante t'i japi aq më mirë është, sa më shumë alternativa, patjetër që duhet t'ia jap gjithë mundësitë, edhe ta lër të vizatojë ato që ai do. Vetëm në rast, pra, duhet lënë i lirë, nëse ne duam të kuptojmë se çfarë na thot vizatimi i fëmijëve, që në fakt është një mjet komunikimi, ne e konsiderojmë një instrument komunikimi, duhet ta lër të lirë dhe të vizatojë. Fëmia mund të nisë të vizatojë veten e vet, familjen, dhe këtu ne kuptojmë edhe cili mund të jetë personi që do më shumë, që është më i afërt, kujt i kushton më shumë rëndësi, sepse mund të kemi vizatime që një personazh është shumë i kuruar, ndërsa të tjerët janë pa ngjyra, dhe nga këtu do të kuptojmë që ky është personazhi ose që fëmia do më shumë, ose që vlerëson më shumë, po mund të jetë një personazh më dominant, pra nëna ose babai. Varet ku e pozicionon veten, ka dhe shumë herë që fëmijët projektojnë, pra nuk vizatojnë, me që po flasin për familjen, nuk vizatojnë familjen e vet siç është, por ato që ata do donin të kishin. Për shembull, marr një shembull shumë thjesht. Nëse janë shumë fëmijë ose nëse ka një vëlla motor më të vogël për cilin ndihet xheloz, bën vakit ta fshi fare nga vizatimi, sepse do të jetë skenari tjetër që nëse donte një motor ose një vllaj vizaton e shton atë. Vizaton e shton. Që heq fare që nga më interesant. E shton ka shumë, ka pafund. Mund ta shtoj, mund ta vizatoj në një kohë më të vogël, pra kur ishte bebe dhe merrte më shumë vëmendje nga nëna dhe babai, ka shumë dinamika dhe vizatimi është botë mbete faktikisht. Në fakt kam dëgjuar më parë që për shembull nëse prindrit janë në një situatë divorci, her pas here fëmijës i jepet një flet për të vizatuar dhe nga ajo kuptohet se ai me kë prind ndihet më mirë apo si është gjendja. Janë këto elemente? Ato që po thonim, po. Ka disa kontekste në cilat vizatimi përdoret, le të themi, dhe profesionalisht. Pra ne marrim informacion realisht nëpërmjet vizatimit, se nuk ndërtojmë dot me fëmijën një intervistë të mirëfillt, siç mund të ndërtojmë me të rriturit. Në fakt vizatimi përdoret dhe të rriturit, por gjithsesi përdoret në kontekste gjykatash, pra, në kontekste ligjore, kontekste shkollore, në kontekste kopshti, gjithashtu edhe në kontekste klinike, do të thonë këshillimi që ti do të marrësh informacion nga fëmijët. Dhe rastet e divorceve, po, vizatimi është nga instrumentat kryesor që fëmia pozicionon veten në marrëdhënie me prindrit. Më kam parë raste praktike konkrete, domethënë nga puna ime, dhe ka fëmijë për shembull në rastet e gjykatave, le të themi, ose këto raportet e vlerësimit që në rast se një babai dhunues nuk e vizatojnë fare. Nuk e vizatojnë. Po, dhe sa më të vegjël të jenë fëmijët, aq më genuin do të jetë vizatimi, pra aq më naiv, aq më bio, le të themi, dhe aq më shumë informacion mund të marrin. Pastaj kur fëmia është dhe pak më i rritur, 5, 6, 7 vjeç, ne dhe pyesim mbi vizatimin. Vizaton veten ai për shembull ose pemën? Vizatimi i pemës është shumë i bukur. Po, më bëri shumë përshtypje pema. Ishte shumë domethënëse. Vizatimi pemës është varianti analog i figurës njerëzore. Domethënë, dhe është shumë interesante. Kjo, sidomos përdoret edhe për të rriturit, pra rrënjët shprehin, le të themi, këtë pjesën më të pandërgjeshme, më të thellë lidhur me tokën. Trungu është pjesa e vetëdijshme, ndërsa kurora është koka, pra ku janë mendimet, ku është pjesa racionale. Dhe shikohen dhe proporcionet, shikohen ngjyrat, shikohet si vizaton, domethënë është një vizatim që është estetik, sepse dhe këto janë gjithë element që shikojnë detajet formale, po ka shumë domethënë si mban fletën, sa i përdor ngjyrat, sa e thekson vizatimin, sa i lehtë është, sa të madhe bën. Një fëmijë që ka vetbesim, patjetër që do të bëjë një vizatim jo shumë të madh, fare, po jo shumë të vogël. Ndërsa një fëmijë që ndihet pak më i tërhequr, do të vendosi gjethe asaj pemës, do t'i japin ngjyra. Tipikisht po, për shembull me gjethe, me fruta, patjetër që është një pemë që shpreh pra një potencial, është pra një fëmijë të shëndetshëm psikologjikisht. Në të kundërt, një pemë e varfër, një pemë me gjethe që bien, ka këtë ndjesinë që nuk e dëgjojnë, ndjesinë e humbjes produktivitetit në një farë. Unë kam qenë të mërshme në vizatime dhe po përpiqesha të kujtoja se si kanë qenë vizatimet e mia në fakt. Që se i ke, shikoj edhe. Nuk kam as edhe një gjë nga ato. Kemi në një këshill për prindrit të cilët na ndjekin përse i përket vizatimeve të fëmijëve. Për shembull, nëse fëmia është indiferente ai vizatimi, tregon ndonjë gjë apo jo?
Jo, detyrimisht, në base nuk ka qef të vizatoj dhe një gjë, ne nuk do të kuptojmë sa bukur është bërë vizatimi. Ne nuk vlerësojmë kurrë aspektin estetik, se kjo kalon tek arti pastaj. Ne analizojmë përmbajtjen e vizatimit, atë që ai ka vizatuar dhe çfarë na shpreh, po jo a është vizatuar bukur. Kështu që edhe një gjë nuk ja këshilloj prindërve dhe mësuesve që të mos i lënë të lirë fëmijët vizatojnë, se shumë herë nëpër shkolla ose nëpër kopshe dhe nëpër shkolla, kur një fëmijë ka vizatuar le të themi pemën blu ose një diell të kuq, nuk e një ngjyrë tjetër, kanë tendencën ta bëjnë konvencionale. Po që shiko se kjo ka këtë ngjyrë, kjo ka atë ngjyrë, jo, duhet lënë lirë sepse ashtu është mënyra që me cilën ai shprehet. Kjo është këshilla kryesore. Këshill për fëmijët apo kjo ishte që mos ja përcaktoni dhe ndoshta edhe ti stimulojnë, Ti stimulojnë edhe të nëse vënë re diçka të pazakontë. Duhet t'i orientojnë? Nëse vënë re për shembull, nëse ulen në tryezë dhe prindi vizaton bashkë me fëmijën, duhet t'i orientojë që për shembull dielli është i verdh apo pemë. Nëse janë të vegjël për momentin jo, sepse fëmia tham, pra vizaton përveç realitetit dhe fantazinë e vet. Kështu që jo detyrimisht duhet orientuar, por prindrit nëse vënë re një gjë Nëse vënë re le të themi një gjë të pazakontë që fëmia nuk ka vizatuar më përpara, duhet i bëj përshtypje. Pra vizatimi nuk është vetëm argëtim edhe lojë, është kuptohen shumë. Duhet ta pyesi fëmijën se çfarë ka dashur të shpreh përmes. Duhet ta pyes dhe nëse thash vëre një gjë të pazakontë ose një gjë që duket shqetësuese, pra një vizatim abstrakt, një gjë e çuditshme, frikshme, duhet s'po them të shqetësohet, po minimalisht të interesohet se çfarë do të thotë. Kur fëmia fillon vizaton nga mosha 2 vjeç gjys, kemi një moshë ideale që themi që në këtë moshë kuptojmë fiks formimin, karakterin e fëmijës. Mund të jetë mosha 5 vjeç për shembull? Edhe më herët, që 2 vjeç fillon zhgarravit, mund të zhgarravis në mur çdo gjë që shikon, pastaj do ta Kotuqe, divanin, çfarë nuk zhgarravit? Pastaj do ta fokusoj, do ta orientoj këtë tendencë tek fleta. Pastaj mund të ketë më shumë detaje vizatimi, po që 3-4 vjeç fëmia arrin, domethënë arrim të marrim shumë informacion nga vizatimi. Mirë, sepse më ngacmove, e mbyllëm të pjesën për fëmijët, se më ngacmove që ne përcaktojmë një herë edhe për të rriturit. Për shembull nga zhgarravina nga vizatimet e kryeministrit mund ta përcaktojmë çfarë lloj tipi është. Nuk e di, nuk kam. Ishte batalësi sepse nuk doja të vendoja në siklet sepse po flisim për fëmijët po thjesht. Ishte shumë kënaqësi që këtë mëngjes me mua në 7:05 dhe shpresojmë që të kemi një tjetër temë e cila të ngjall interese dhe të ketë sa më shumë prindër të cilët janë të interesuar për të diskutuar herën e ardhshme. Faleminderit edhe një herë dhe javë të mbar. Ne do të shkojmë tani në një hapësirë të shkurtër reklamash dhe më pas do të flasim për veshkat edhe problemet që kanë shqiptarët me veshkat. Ditën e djeshme ka qenë dita ndërkombëtare e veshkave, meqense ne nuk kemi emision ditë diele, e kemi rikthyer të hënën dhe do të flasim për kujdesin që duhet të kemi për këtë organ i cili është kaq shumë i rëndësishëm në jetën tonë. Për të parë më shumë video të programit tonë, regjistrohuni tani në YouTube.